Me syt e lirë nuk vërehet gjë, por mendimin e pajisjeve astronomike qytetarët në sheshin Zahir Pajaziti në kryeqytet. Patën mundësi të shohin për 2 orë një qerek eklipsin pjesor të diellit. Na i kemi vendos disa teleskop të posaçëm për me vëzhgu eklipsin e diellit, pra duke përdor filterin diellor, teleskop solar, hidrogen alfa, mas andaj syzet solare, cilat i kemi shpërnda falas për qytetarët, ku mujnë me po eklipsin e diellit në njërë të sigurt. Kjo doli të jetë goxha interesante për së cilin që kaloi këndej pare. Për veti më dok shumë interesant, është nashta hera e por së pesho kështu në shesh, nashta si më karo ma herët. Te për mira me po djelin, pak të mbulume dhe ta shë ka formën si të hanës. Më së shumë të ju gëzuan të vegjlit që e pan sef të eklipsin. Kur që këm po hera e por që pesho. Që shpo dukat? Mirë. Por pse dhe kur ndodh një gjë e tillë? Kur dielli, hëna dhe toka e në një vitë drejt. Në më hënë, hëna i delë për para tokës edhe ne e shuhëm dielin. Ose nuk e shuhëm forin dielin, ose e shuhëm pjesërisht. Varsisht nga pjesësia pozicioni që gjindet. Një eklips në gjashëm i pjesëshëm pritet të ndodhë edhe në vitit 2026-2027, ndërsa a i plot në vitin 2070.